ju që veproni si farkë dhe edhe ushtëri e Kosovës që cilët ishit në një ombrellë. Pra, në përgjithsi nuk ishte të asë njëra palë uh, zëngjirë të ja. mirë komandë. Ja. Në, nuk, nuk, nuk kemi posë. Logikit ja. që nuk ka mund dhe të të shtabët e përgjithshme, ja. shtabët e përgjithshme, nuk ka mund të mi vëzhgu njësitet në përzonë operative, sepse ato, ja. ato njësitet e në formu, e në fry, dita ditës e në mbledhë me ushtarë dhe të të kone pa mundur, me kum... ka qënë e mërtim për shambull një komandantit një rongut një sis, mi për e ka qënë ju e kompletuar, dhe gradualisht ka ndodh kompletimi i një ushtarake me, me vullnetarë. Për ndaj ne kemi edhe problemet të cilat janë paracit pas përfundimit nështë, të pas qarmatosit të uqëkës ku më vonë janë formu disa struktura ushtarake dhe me formimin e tyre në teori është rritë numre dhe i veteranve të luftës. Zotë Hoxha, në këndëveçtrimin tua, në Shqipëria, ka pas përplasje të ashpra në dërmjet pra këti kësaj trupe që redhe nga e le dhe më pas trupave të farkut, a kishte përplasje kështu të a themi kështu më të ashpra së e bërket njërës së si do luftimet ose si do të bëjë gjithë lufta në teritorën në Kosovës. Pra, a të ju se kishte një farë mënyre për plasin dërmjetë komandantve, apo në këtë rast edhe Amet Krasnishtë si minister? Jo, Shqipëria në të kohë nuk ka posë kontrol në strukturat e veta, prandaj me vetë fakti që nuk ka mund me kontrolu hapsirën dhe teritorën një sitet e veta, edhe asë më pak ka posë mundësit në dikën, diçka në organizimin e uqëkës. Uh -huh. Mirë për një sitet veriore të Shqipëris, ato ne kemi bashkëpunu, pa morë parasyshë në cilat kazerma kemi qenë, cilat reporte, i kemi zhvillu bashkëpunimet korekt, dhe nuk ka pas dalim dhe të të ushtria si ushtria jona ka, ka funksionu dhe kërkush s'ka mujt me pa po dalimin në teren të kushtarët në një sitë të pra të dhe u që në teren nuk jam... Një jom. ka qenë, dhe më thonë këtë është... Ajo ka qenë vetëm si teori edhe në administratë ose në fondë dhe në kontë në të numërët bonkave kanë pas dalime edhe në për hoteli, përse mm -hmm. në luftë Në kazerma, në reporti u shtarokë, nuk ka pos dalim. Në bi qenë të, një struktur. Ti shpjegojmë pa këto fotografi, ju shini pra teksa kësa stërvet një ushtarë të ushtrishti në mëtarë Kosovës, ku janë kryrë këto stërvitje dhe Më pas dhe flasim e sa arritët që si polisi u shtaraket kryni dhe tyra juja. Ne faktikisht kemi në qistu regullisht të prodhojmë kuadra, mm -hmm. duke marë parasysh se dinim që u shtëria që limtore Kosovës dhe përgjësi Kosova nuk ka pas kuadra të mjaftu u u shtaraket profesionale, mm -hmm. prandaj ne kemi pas akcent veçant në përçendrat stërvitore tonat me i pregadit kuadrat cilt do të komandojnë më vëndë këtu, po këtu, po, faktikisht ishte Gjafer Goshi, po, këtu ka po, qenë, edhe këtu ka qenë në policinu shtarake në atë kohë, edhe ne kishme dëtyrë kryesore me i përlu kuadrat, me i aftësu